Vala të nxehtit ka përfshirë Maqedoninë e Veriut, ku temperaturat do të arrijnë mbi 40 gradë Celsius, ndërsa banorët e kryeqytetit Shkup përpiqen të fshihen nga dielli dhe nxehtësia. Anëtarët e kryeqytetit të Kuq shpërndajnë shishe me ujë. Vala të nxehtit përfshiu Ballkanin në fillim të kësaj jave dhe disa vende kanë shpallur alarmin e kuq të motit. Autoritetet kanë lëshuar gjithashtu një alarm një javor të nxehtësisë, e cila filloi që të premten. Njerëzit u është kërkuar të qëndrojnë brenda kur është e mundur e të shmangin punën në rënd në orët më të nxehta të ditës. Masat urgjente të shpallura përfshin urdhërimin e punëdhënësve që të mbajnë jashtë punës gratë shtatzënë dhe personat mbi 60 vjeç, ndalimin e punimeve të ndërtimit nga ora 11 deri në ora 17 dhe mbajtjen e fëmijëve në kopsht dhe brenda pas orës 11. Zyrtarët shëndetësor kanë raportuar një rritje të thirrjeve për punonjësit e urgjencës për shkak të problemeve shëndetësore të lidhura me nxehtësinë. Autoritetet e Maqedonisë së Veriut raportuan gjithashtu një rritje të zjarreve, duke thënë se 14 janë regjistruar në mbar vendin gjatë orëve të fundit. Zyrtarët e kanë përshkruar këtë verë si më të rrezikshme në 20 vitet e fundit për zjarret, pas një dimri dhe pranvere jashtëzakonisht të thatë për bimësinë dhe pyjet.